Shifrat e ditës së mërkurë kanë shkaktuar mjaftdëme edhe në lagjen 17 të qytetit të Durrësit. Një problem shumë i madh me të cilin përballen që nga dita që kanë ardhur këto familje në zonën e Ishkënetës, është kanali i urave të larta në të cilin shkarkohen urat e zeza. Por reshjet e dëndura kanë sjellë si pasojë nxjerrje nga shtrati të këtij kanali, uji i të cilit ka mbytur fushat për rreth dhe të mbjellat e këtyre banorëve në oborret e shtëpive të tyre. Po vetëm kanalizimet me bi, vetëm kanalizimet, si të bën kanalizimet, si ti aty ti pishëm rregull, për ne janë gjithçka. Nuk japim hall, më ma kesh sa është për fëmitja. Thithin ajën e pist. Ujti me, na është fut me, në katët e para komplet. Cili është shqetësimin që keni ju nga ky kanal? Mendoni që është burim infeksionesh për ju dhe fëmijët tuaj këtu? Si smeni me kujmin, na skemi kafsh. Se mos aksionet na tyn, ndoshta. Po si kafsh sakta? Malokët, malok janë, po jo, jo kafsh. Malokun bie to, po. Kjo është e vërtet. Nuk ka zgjon dorë fare. Vërtështi që jam këta që si që shethni, nuk kënë edhe e mu mi bo komendin. U di jo, dhe qarë bëhet. Keni friku që ky kanal i përzirë me ujrat e zeza, pasi derdhen këtu në këtë kanal është burim infekcionesh dhe sëmundjesh? Është e ditë me e bu, ku të shkojmë? Ku të shkojmë? Erdhen këtu, gerim këtu, igu, në zora sa bishtin. Valla, infekcion e po në kur bishi, këtë ujtë i vje hamrana në bërtë. Që ki kanal që mushet me ujë plët e në veja ha drejt e ke shpija. Shumë keq është. Shumë keq. Është pastruar në një kjo kanal? Asë një, së ka pastru kushti, asë një. Rritja numrit të familjeve që është përngulje në zonën e Ishkënetës, sjell si pasojë ngritjen e nivelit të ujit në këtë kanal. Mos pastrimi i tij dhe mos ndërhyrja në kohë do të sjell dëme të pariparueshme në të ardhmen për këtë komunitet.